Organizata turistike e Ulqinit në bashkëpunim me komunën e Ulqinit, afaristët vendas si dhe organizatën jo qeveritare Porta di Danza, shpallën të hapur festivalin e 5 ndërkombëtar të folklorit, i cili në Ulqin solli rreth 15 grupe folklori nga rreth 15 shtete të rajonit. Këtë manifestime ka shpallur të hapur kryetari komunës Lorën Rekiq, përderisa të pranishmit i ka përshëndetur dhe drejtori organizatës turistike Fuad Haxhibeti. Me rastin hapjes së festivalit të parë ndërkombëtar të folklorit Ulqinium Fest, drejtori organizatës turistike të Ulqinit Fuad Haxhibeti deklaroi për televizionin Teuta që qëllimi i organizimit të këtij festivali është që pjesëtarët e këtij manifestimi në vendet e veta të kthehen me përshtypje pozitive nga qyteti Ulqinit. Sonte pra ka fillu festivali ndërkombëtar i folklorit, ku kemi mbi 13 shtete, ku është një numër i madh të rinisë të Evropës sonte në Ulqin, ku prezentojnë vlerat edhe traditat e shteteve të cilat përfaqësojnë. Unë shpresoj se ata kaj mu ndi mirë të në rivjerën e Ulqinit dhe pa tjetër qëllimi kryesor është si të me arën edhe për shtypjet e veta të mira dhe kur kthehen në qytetet edhe vetet e veta të kujtojnë edhe fundfojnë të vizitojnë Ulqinit. Duke filluar nga defileja tradicionale e pjesëtarëve të këtij festivali në rrugët e qytetit, e deri te koncerti i zhvilluar në plazh të vogël, interesimi nga ana e publikut ka qenë i madh.